konkurrent politik. Duro vetëm pak, Matoshi, duro vetëm pak. Jemi në dy mujshin para zgjedhjeve, sa ka rrezik që një incident i till, që është padyshim i për masave shqetësuese, të shëndrohet në një fushbetej elektorale ose paraelektorale, thanoj. Më varet shumë nga pjekuria e partive politike. Shumë varet. Tash, a ka drejt Haradinaj? E thash që po. Absolutisht ka drejt. A do jemi në ka drejt? Po, jemi në fushatë si parti politike ka drejt. Mirë po. E patëm edhe një tjetër që dëshiron që të ndroj thjesht me institucionet shtetit. Në, për gjithmonë kur kjetë parasysh që nëse vendi është në rrezik në çfarëdo forme, për këtë arsye dhe përmenda pjekurinë, a do të përdorin partitë dhe a kanë të drejtë? Po, se tek e fundit është more siguria e shtetit, është siguria e vendit, ka drejtë se cili me bajt dertë për sigurinë e vendit. E tashti, me qenë se po përmendet Haradinaj, kur të vje punat e shteti, onë si qytetari Republikës të Kosovës, Haradinaj në shofë si dëshmum për këtë vend. Krejt familjen e ka vënën për me bashkët Kosovë. Një, ato s'po e vendosim në pyetje, po ne po flasim për një pozicion politik tani, se ajo edhe është çështje që pozicioni se vendosa kush pikë ashtu, po duam të prua dhe s'po duam ja bëj avokatin askujt, po megjithatë, mendoj që krahas betejës politike të cilën e kanë, për shkak se jemi në fushat, ata kanë të drejtë të brengosën edhe për atë se çfarë sigurie ka sjell kjo shtrimi i sovranitetit edhe i ligjshmërisë në veri. Ai kem çato banda jashtë shtetit apo brenda shtetit që e përmendi edhe zonja Pantina. Na e dim se Radoj Qiqi është jashtë, po bombat edhe dinamiti po na gjuhet mrenda. Kush janë ata? A i konvenon Sërbis? Ta është pak po... këtë s'po spekuloj. Po me qenë se Nezhi po synon të ma tregoj që ka është analiza. Po i konvenon. Absolutisht. Unë e përmenda në fillim... Cilat janë matrizat e analizës? Unë e përmenda në fillim... Ati marrëm në atë, ati kalzojmë të ashtë kinesit, ata definojmë apo qysh? Me mojtë shtetin kundërtar, me mojtë pasigut, i konvenon, po, zërve të Kosovës menoj që ju pengoj, nuk ju konvenon. Qëto deshtë me thonë? Shërve Kosovës nuk ju konvenon. Ju konvenon, gjitha reagimet janë të tila. Tashtë jemi me një situatë tjetër për shkak se e kemi një Donald Trump atje, do me thonën ka mundësi të vjen një valë, do shta edhe një orientim edhe qasje tjetër në raport me dialogun. Absolutisht që beteja bëhet edhe për ata se kush do tjetë fitusi, po në funditës, është i parënseshëm Albin Kurti, i parënseshëm është taj, në funditës neve na interesan ku mbetet Kosova. Edhe se cili pretendent për me marë pushtetin ka të drejt të shfaq brengën e vetë. Dikush ma shumë, dikush ma pak, dikush me një formë, dikush me një formë tjetër. Gashi, pyetja njëtë. Vesë edhe një minutë për shkak se u falë këtu që shpesulmojnë Albinin, kërkur shpesulmojnë Albinin. Bile, bile, Albini ka qenë pushtetari me qeverin ma të rehatshme që e ka pasë. Haradina e goditi. E goditi, për shkak se nga kanë lodhë të nga thonë e shtrumë sovranitetin edhe litë shmërin. E neve për nëjë gjurë bomba. Ma i banalisht, ata e në konkurent politik. Po, pra e pëdhem, sa rezikon, gash. Su i bojmë analisë pa pos, pa donër konditorin. 197 shtatë.